Nërko, edhe një pjotet fundit, Zoti Bejko, me faktorin nërkomtar, shumë në cishëm për Shqiprin, si ka raportet partia demokratike. Kemi patru një vizit të zotit Blinken, nuk u takua me zotin Basha, një vizit të zotit Han, komisioner e zjerimit, u takua me Zoti Mbasha, qëfar pëndohet me Amerikanët? Atër, e, naturisht, nuk në eri mirë që Zoti Blinken nuk e kishë futur në Argent, ta kemi në opozitën. Dhe, ju vetëm opozitën, për le të themi, atë shtyllën e demokracis, ose komponentin e demokracis nuk e ushtroj si kompetencë në Shqipëri. Ushtroj tre kompetencë tjera që i ka Ministri Jashtëm, që është siguria, është drejtsia, është edhe ekonomia diplomatike. Të trija këto kompetenca e pam në agendën e vetë i ushtroj. Por ama, këtë të fundit demokracin nuk e pam. Ma dija i tha që do këthejmë në Shqipëri për darkën dhe pasaj do takoj edhe komponentet e demokracisë, janë shokjeria civile, minoritetet, partit politike e këshu më radhë. Por, në djenin time, kontaktet me shtetë bashkuarët Amerikës vazhdojnë nga Zodi Basha, unë vetë kam pasur një uh, telefonat të gjatë, në 25 minutës në shtetë bashkuarët Amerikës, jemi të qartë qëfar kërkojnë edhe qëfar presin ata nga ne, dhe ne uh, duke uh, marë formën e një partije politike të vërtet, në ditë në vazhdim, Besoj se do t'i bindim faktorin nërkomtar që jemi në rrugën e dur dhe jemi partnerët e dur dhe të vetëm të tyre në Shqipëri përsa i përket forcave politike, partive politike. Sepse të tjetë, kjo duket nga qëndrimet. Nuk mund të jesh në e shtetë e Amerikës, kur ti je kunder drejtsis, reformës drejtsis dhe institucioneve drejtsis sot, si do mos spakut. Ne kemi mështetje absolutet, pak kushte për spakut dhe për drejtsin e nkurajojmë të ka përcenjë dhe vështirësi dhe pengesat dhe ato që e mundshme dhe me thënë punë e tyre. Të ndajnë tërësish nga politika dhe këtu jemi në një limë. pse është anti-amerikanet i është anti kundër drejtësi? Sepse, presidente shtetët bashkuarët Amerikës ka njoftuar që lufta kundër korupcionit është prioritetet shtetët bashkuarët Amerikës pasi korupcioni cënon sigurin Amerikane. E ka thënë apo se ka thënë këshu? Zëti bajtën pa, e ka platformë të rëndësishme... Pikrisht, dhe duke qënë se është ë, kush është kundër spakut, i cili ka vetëm për të tyrë të luftoj korupcion në nivellet larta, të politikës dhe të biznesit, është kundër interesat të shetët bashkora këtu. Kjo është anti-amerikanizmi. Dhe unë po ju, ju konfirmoj dhe tjetërën, për mendimin tim, kua do më japo ose të drejtë ose do më thote ke gabim, o, u them që Edi Rama ka ndihmuar se intereson vedati të jeti vetëmi faktor në raport me shtetë bashkua të Amerikës, ka ndihmuar kërimin me apo pa dashje kërimin në një forse, një strukture politike putiniste si ajo që ndërton Sali Berisha.